Historia e famshme e superagentit me origjinë shqiptare Ilias Bazna i njohur ndryshe me novkën Ciceroni, i cili gjatë viteve të luftës së dytë botërore shërbente si kamarier pranë ambasadës britanike në Ankara. Si arriti ai që t'u jepte gjermanëve informata dhe dokumente tepër sekrete, të cilat vunë djeni Hitlerin për zbarkimin aleat në Normandi dhe shpërblimi që i bën nazistët me sterlina false. Bazna lindi në vitin 1904 në Prishtinë, vilajeti i Kosovës i Perandorisë Osmane. Prindërit e tij ishin me origjinë shqiptare. Babai i tij ishte mësues i doktrinës islame dhe pronar tokash. Bazna më vonë deklaroi se babai i tij ishte një mulla musliman i quajtur Hafiz Jazan Bazna. Gjyshi dhe xhaxhaji i tij ishin gjonturq që shërbyen nën Mustafa Kemal Ataturkun. Kur ai ishte 14 vjeç, forcat serbe pushtuan vendlindjen e tij dhe familja e tij u zhvendos në Stamboll gjatë disfatës dhe shpërbërjes së Perandorisë Osmane. Sipas Baznas, ai ndoqi një akademi ushtarake në Fatih, Turqi, përpara vitit 1919. Në moshën 16 vjeçare, ai u bashkua një njësie ushtarake franceze në Stamboll. A i pretendonte se kishte vjedhur armë dhe makina britanike për lëvizjen kombëtare turke, e cila drejtohej nga Ataturku. Bazna fliste shqip, turqisht, serbo-kroatisht dhe frëngjisht, nga të cilat kjo e fundit ishte gjuha standarde e diplomacisë në atë kohë. A i dinte pak gjermanisht dhe tha se mund të lexonte anglishten bazike, por kishte vështirësi të fliste atë. A i u trajnua si këngëtar i operës. Bazna u martua dy herë. Me gruan e tij të parë, me të cilën më vonë u divorcua, pati 4 fëmijë. 4 fëmijë pati edhe me gruan e dytë. Bazna punoi për diplomat dhe konsulata të huaja, si portier, shofer dhe roje, i ndihmuar nga aftësia e tij për të folur frëngjisht. Agenti, apo siç njihen ndryshe, spionët më i famshëm me origjinë shqiptare i të gjitha kohërave, i quajtur Ilias Bazna, u bë i njohur në botën e spionazhit botëror fal dokumenteve tepër me vlerë që i shiti spionazhit nazist të Adolf Hitlerit në kryeqytetin turk Ankara, të cilat bënin fjalë për planin e famshëm të zbarkimit aleat anglo-amerikan dhe kanadez në plazhet e Francës Veriore në Normandi. Ilias Bazna, agenti i famshëm shqiptar i cili gjatë periudhës së luftës së dytë botërore punoi si kamarier pranë ambasadorit anglez në Turqi, u bë i njohur me pseudonimin Ciceroni, pasi ai i dha informata të shumta spionazhit nazist gjerman për instalimin e ushtrive aleate në kanalin e La Manche-t, ngushtica detare që lidh Anglinë me Francën. Dhe për këto ndere, ai u pagua me shumën e 300.000 sterlinave. Mirë po këto në kartë moneda false, pasi Agjencia Gjermane e Inteligjencës, Abveri, nuk ja besoi informatat për zbarkimin aleat në Normandi. Kjo pasi ata mendonin se ishte shumë vonë për hapjen e një fronti të dytë në Evropën perëndimore nga aleatët anglo-amerikan. Por nën vlerësimi i këtyre informacioneve që ata i quanin të pavlefshme, do t'i sillte dal nga dal edhe humbjen për fundimtarët të luftës së ushtrisë naziste të Adolf Hitlerit. Zanafila e historisë së famshme të spionazhit në ambasadën britanike në Ankara nisi në tetor të vitit 1943, kur ndihmësi i ambasadorit anglez Hugh Knatchbull Hughson, shqiptari Ilias Bazna, vendosi të bëhej i pasur duke marrë profesionin e agentit, profesion që në atë kohë spikaste shumë. Ambasadori britanik merrte dokumente sekrete nga ambasada në rezidencën e tij. Bazna filloi të fotografonte dokumente sekrete për strategjinë e luftës, lëvizjet e trupave dhe negociatat me Turqinë për të hyrë në luftë. Ai i bëri fotografit ndërsa ambasadori flinte, bënte dush ose i binte pianos. Bazna ju drejtua ambasadës gjermane në Ankara me 26 tetor 1923, duke treguar se donte 20.000 sterlina për dy rrotulla filmi të dokumenteve të ambasadorit. Ai u bë spion nëpërmjet lidhjes me ish punëdhënësin e tij Albert Jenke.
Jenke ishte kunati i Joachim von Ribbentrop, ministri të jashtëm gjerman. Kështu ai u bë spion me emrin e koduar Cicero, apo Ciceroni, pasi ambasadori gjerman në Ankara u mahnit nga elokuenca e Baznës. Bazna tha se kishte filluar të spiononte për gjermanët sepse i duheshin parat dhe megjithse nuk ishte nazist, i pëlqenin gjermanët dhe nuk i pëlqenin britanikët. Në dimrin e vitit 1943, ushtria naziste e Adolf Hitlerit po pësonte humbje të një pasnjëshme dhe hapja e një fronti të dytë në Evropën perëndimore ishte çështje muajsh. Për këtë arsye, Abveri, spionazhi nazist, punsoi shumë informator vullnetar nga shtetet e ndryshme të Evropës, të cilët edhe për një shumë të vogël parash ishin të gatshëm të spiononin edhe detajet më të vogla nga operacionet aleate që zhvilloheshin në ilegalitet në Bregdetin Britanik. Në këtë kuadër u frymzua edhe kamarieri i ambasadës angleze në Turqi, Ciceroni, i cili me qëllim që të merrte një sasi të madhe parash dhe të bëhej i famshëm në botën e spionazhit botëror, i dha personelit të ambasadës gjermane në Ankara dokumente tepër të rëndësishme, të cilat bënin fjalë për operacionin Dita D, që po përgatitej nga forcat aleate anglo-amerikane kundër ushtrisë naziste. Këto dokumente me vlerë që u vodhën nga Bazna ran kryesisht në dorë të agentëve nazist të ambasadës gjermane në Ankara. Më pas me administrimin e këtyre dokumenteve me vlerë u mor atasheu i ambasadës gjermane Albert Jenke, i cili ja dha këtë informacion të vlefshëm vet ambasadorit gjerman në Turqi Franz von Papen. Dhe më pas ky ja komunikoi me telegraf vet ministrit të jashtëm gjerman Joachim von Ribbentrop. Pasi u analizuan holësisht të gjitha dokumentet sekrete ushtarake mbi misionin e zbarkimit aleat në Normandi, Abveri nazist i nënvlerësoi shumë informatat e vjedhura nga Ilias Bazna dhe nuk u besoi atyre që thueshin mbi operacionin e madh aleat që mund të ndërmerej në Normandi. Kjo gjëndodhi sepse disa muaj më parë aviacioni nazist që ndërmerte her pas here fluturime mbi qiejt britanik, kishte zbuluar një ushtri rezervë në fushat e Anglisë Jugore që po përgatitej të zbarkonin në Normandi. Por më vonë rezultoi që ushtria rezervë nuk ishte qënë gjë tjetër veç se disa makina që luanin rolin e ushtarave dhe disa dyshek me ajër që luanin rolin e tankeve dhe makinave. E njëjta gjë ndodhi një javë më vonë në detin e Veriut ku avionët nazist zbuluan një flot detare të tërë të instaluar atje, me qëllim zbarkimin në Gjermaninë Veriore. Por gjithçka kishte qenë një mashtrim i kurdisur nga aleatët anglo-amerikan. Kështu që Abveri nazist, duke marrë parasysh kurthet e aleatëve, vendosi ta fut në kurth vet Ciceronin, duke i dhënë atij sterlina false, pasi nuk e besonin informacionin që i kishte dhënë ai. Por ata nuk e kuptuan gabimin në rënd që kishin bërë duke mos i besuar informacionit që u kishte dhënë Bazna. Dhe informacioni i Ciceronit u bë realitet. Me 6 qershor të vitit 1944 në plazhet e Normandis në bregdetin e Francës Veriore, zbarkuan mbi 200.000 forca aleate anglo-amerikane dhe kanadeze, si dhe një numër shumë i madh mjetësh të mbushura me armatime të shumta, gjë që i solli humbjen e luftës Hitlerit. Si pas rishikimit të pas luftës të Ministrisë së Jashtme Britanike për ndikimet e mundshme të Ciceronit, inteligjenca e Baznës u dha gjermanëve rrjedha informacionin nga tavolina e ambasadorit rreth synimeve britanike dhe aleate në lindjen e afërt dhe të mesme dhe për zhvillimin e luftës në përgjithësi dhe mund të ketë kompromituar lehtësisht operacionin Overlord përgatitjet për ditën D. Kur dokumentet e Ciceronit parashikuan misionit e bombardimeve të aleatëve në Ballkan, të cilat u zhvilluan në datën e parashikuar, vërtetësia e informacionit u mbështet dhe reputacioni i tij u rrit. Atasheu gjerman Mojzish i tha Ciceronit se në fund të luftës Hitleri kishte ndërmend t'i jepte një vill. Megjithatë, lufta kishte një epilog tjetër. Hitleri nuk ishte më. Pas përfundimit të luftës së dytë botërore, Ilias Bazna së bashku me sterlinat e tij false u nis për në Rio de Janeiro të Brazilit. Por këtu nisi edhe inati dhe zhgënjimi i madh i Baznës karshi Abverit nazist, i cili e kishte mashtruar atë me sterlinat false.
Bazna i depozitoi ato në një bank braziliane. A i pushonte në një vill që kishte pamjen nga oqeani, kishte shumë shërbëtor, një femër të bukur dhe bëri një jetë qefi prej një gentlemani. Tashmë ishte ai që kishte një të rekrutuar që i shërbente ati verbërisht. Kjo e bëri të renditej me spionëve më të mëdhenj të të gjitha kohërave. Por, si për ironi të fatit, ai nuk do të shionte për një kohë të gjatë cilin e rritë jetës që kishte nisur. Bankierët amerikano-jugor erdhën ta vizitonin në villën e tij dhe e informuan se kishte diçka që nuk shkonte me llogaritë e tij bankare. Pothuajse shumica e sterlinave britanike nuk ishin pranuar për çarkullim. Në fillim ai u shokua, por më pas arriti të kuptojë tradhëtinë e stërholluar të gjermanëve. Mjeshtri i spionazhit ja plasi të qeshurit me zë të lartë. Punëdhënësit e tij nazist thjesht kishin prerë monedha false dhe i kishin dhënë atij. Bazna u arrestua dhe u dërgua në burg, por më vonë arriti çuditërisht të lirohet dhe të kthehet në Evropë. Pas lirimit, ai vendosi të hiqte dorë nga jeta e diplomatit agent dhe vendosi të bënte një jetë ndershme, duke punuar si rojenate në Myni. Por Ilias Bazna nuk hoqi dorë kurrë nga kërkesa për kthimin e sterlinave që i kishin dhënë gjermanët gjatë luftës së dytë botërore. Ciceroni bëri një kërkesë tek qeveria e Republikës Federale të Gjermanisë për t'i kthyer të 300.000 sterlinat që i kishin dhënë nga Abveri gjatë luftës. Por qeveria gjermane e hodhi poshtë kërkesën e tij, duke e konsideruar atë si një kapitull të mbyllur dhe një çështje që nuk i përkiste më asaj. Pas kësaj, Ilias Bazna e hodhi në gjyq në Londër qeverinë gjermane për shkak të mashtrimit që i kishin bërë atij duke e shpërblyer me sterlina false dhe duke mos i kthyer ato. Por edhe në gjyqin e Londrës ai dështoi, pasi gjykata angleze nuk e mori parasysh ankesën e kotë që bënte Bazna kundër një shteti të tërë. Ciceroni nuk e mori kur atë që ka i kishte premtuar Abveri nazist në përmjet ambasadës Gjermane në Ankara në periudhën e luftës së dytë botërore. Dhe për këtë mashtrim, a i vendosi të realizoj edhe hakmarjen e ti finale, kundër njeriut që e mashtroj, ish atasheut ushtarak të ambasadës Gjermane në Ankara, Albert Jenke, dhe hakmarja duket se nuk vonoj shumë për të realizuar. Në vitin 1953, në një hotel në Ankara, u gjeti mbytur Albert Jenke, personi që mashtroi Ilias Baznën. Policia turke kur nuk e mësoi të vërtetën mbi vrasjen e Jenkes dhe shkaku i vrasjes mbeti një enigme e vërtet për vite me radhë. Dyshohet se ky komplot i mistershëm kishte të bënte me Ilias Baznën, pasi Jenke ishte njeriu që e mashtroi atë. Ciceroni, pas vuajtjeve që hoqi për shkak të sterlinave, nuk ndjente ndonjë simpati të madhe për këtë njeri. Në kujtimet e tij, i shefi i CIA-s Alan Dulles thekson se nëse Abveri dhe Hitleri do të kishin marrë seriozisht informacionet dhe vlerën që Ilias Bazna paraqiste për kohën, do të ishte kthyer në një agent hero për shtetin nazist. Por fati në busqeshi neve, thot Dulles. Edhe pse Bazna nuk i mori kur të 300.000 sterlinat e ti, a i konsiderohet dhe mbetet spioni më i paguar i të gjitha kohërave, së paku në kartë monedha false. Më pas për aventurën e tij agjenturore, Ilias Bazna shkroi një libër të titulluar Un Ciceroni. Hollywoodi i kushtoi filmin 5 gishtat. Kreu i shërbimit informativ sekret britanik Stuart Menzies deklaroi se Ciceroni ishte vërtet një agent i dyfisht dhe se midis dokumenteve të dorëzuara gjermanëve kishte dokumente të dezinformimit. Si shumë spion të tjerë, ai punoi për përfitim personal, por në fund ai kaloi ditët e tij në varfëri të plot, duke vdekur në vitin 1970 në moshën 66 vjeçare.